Më pëlqyer shumë dhe shpresoj që do t'i pëlqejnë, por më shumë kanë mbetur normalisht të çuditur vendasit, domethënë vendasit që jetojnë jashtë dhe kanë ardhur si refugjat, sepse është një ide shumë e bukur dhe i ka pëlqyer shumë. Cilat janë pyetjet që bëjnë turistat për këto dy persona? Sigurisht pyet. Po, vazhdo. Ne jemi nga Shkodra dhe e kemi zhvilluar dhe kemi menduar që ta zhvillojmë këtë aktivitet në Kalan e Krujës, sepse është menduar që është më vizituara si vitet e më parshme, po gjithashtu shpresohet që të vizitohet sa më shumë edhe këtë vit. Të lumtë e gojë. Gojën për veshjet e dikurshme të Ilirëve dhe jemi munduar që ta sjellim sa më shumë në originalitet këto veshje, si ashtu të grave, po ashtu dhe të burrave. Është pëlqyer shumë nga vizitorët, si të vendasit ashtu dhe të huaj. Dhe mendojmë dhe shpresojmë që të pëlqejë sa më shumë si këtë vit po ashtu dhe vitet e tjera. Më shumë turistë. Veshë dhe çfarë përfaqësojnë dhe ne normalisht ja shpjegojmë sa më mirë dhe sa më hollësisht këto. Si largohen këta pasi informohen për këto dy personazhe? Na përgëzojnë për idenë që kemi bërë, sepse nuk është se shihet çdo kund kjo gjë. Edhe i kanë pëlqyer shumë dhe kanë bërë foto, fotot janë këto të kësaj mallësie që ne i bëjmë dhe ja printojmë në çast. Atë kur të jesh kjo ide, pse keni dalë këtu? Është iniciativa juaj apo keni një projekt? Po, iniciativa është edhe treve ne dhe jemi shok dhe jemi munduar pak a shumë që ta sjellim si ide. Iniciativa juaj është kjo? Po, po, jo, nga jeni? Po, po, ne jemi nga Shkodra.